mbrëma, mi mbrëma, përshëndet të gjithëve, ku të namën të mitë në të ali, ku të që jeni në gjithë botën shqiptarë të mitë të dashur, mi mbrëma shqiptarë të Kosovës, të Maqedonisë Veriore, mi mbrëma shqiptarë të gjithë diasporës anë në banë globit, mi mbrëma shqiptarë të Luginës, Preshevës, Medvegjes, Buenosi, Tërnovësi, gjithë më rallë, mi mbrëma shqiptarë të Malizi, ku të që ka gjak shqiptari, mi mbrëma dhe ju përshëndesim nga shtëpia më madhe, më bukur e diasporës, si gjithmonë dhe si çdo javë, bashkë me Filloretën sonte në Folship Show, marrëshin me pushime e kemi, u knaç pasha nonën, u knaç ai njeri, tu e shetit botën, sa në Spajnë, sa në Japoni, sa në Portugali, sa në Zotin Arujt, më shumë në aeroplana se sa në tokë, si thushpem. E kështu që sonde po e vazhdojmë të emision të mirë, të mërkulluashëm, me mësafir interesant, kemi edhe tema sociale, humane, vullnetare, kontributi, kemi dhe tema muzike dhe talentet të rinë që do i ftojmë sonë në Folship Show. Por, për para se të dalim të mësafir tanë, për para se të i ftojmë ata, ne si gjithmonë tradit e këti emisioni është për të falenderuar dhe për të përshëndetur të gjithë ata biznese që janë partner me Folship Show, të gjithë bizneset që kanë një bashkëpunim me neve, të gjithë ata që besojnë në punën tonë dhe në marketingu në Folship Show, sepse për neve çdo bashkëpunim, duke marrë parasysh që jemi emision diaspore, është i shenjtë dhe kemi falendrimet tona nga zemra. Vazhdojmë së pari me sponsorin dhe mbështesin tonë të parë, e cila është një kompani gjigande që po ndërton mrekullira në detin shqiptar, në natyrën e mrekullueshme, ku flasim pikërisht në këto momente për Vlora Marinën. Ja ku e keni Vlora Marinën me apartamente premium me pamjen nga deti, një panoramë, një ndërtim fantastik i bukur ku ju ftoj të gjithë shqiptarëve anë mban të bëheni pjesë e këtij kompleksi në Vlora Marina për të blerë dhe për ta shijuar dhe mundësisht edhe për ta vizituar sepse ka hotele me 5 yje, me 6 poshtatyje, ku me standarde europiane dhe botërore në Vlora Marina. Po për gjithë ata që i kanë punët mirë, për shembull sikur një miku jon që do ftojmë pastaj, kanë në jacht apo në mega jacht, e kanë mund ta kenë edhe vendin e ankorimit tu, i kanë 438 posta ankorime për të parkuar dhe në Vlora Marina jeni të sigurt dhe ndjeni shumë rehat, asistencë dhe siguri 24 orë, 7 ditë të javës dhe 30 apo 31 apo 28 ditë të muajit kur i bjerë shkurt. Pra, kështu që juftojmë të gjithëve të bëheni komshi me mua dhe me Filloretën në Vlora Marina. Mos harroni sepse është një investim i duhur i mirë dhe i vlefshëm pasi. Në qoftë se ju bleni një apartament në Vlora Marina, atëherë të gjithë investimi ju kthehet. Pra, shikohet që për një vit ti kthehen nga qeraja, në qoftë se ju vendosni për ta blerë dhe ju s'keni kohë për të qëndruar atje, pra do shkoni vetëm 2 javë me pushime, pjesën tjetër ja vendosni në bashkëpunim me kompaninë ku ju kthehen 30.000 euro në vit qera. 60 për 2 vite, edhe me rradh. Dhe pastaj bëhet shtëpia e juaja, sepse nxjerr investimin e nxjerr vetë banesa juaj, apartamenti juaj, dhe keni një pasuri të patundshme të mirë që ja vlen për të qenë pjesë e Vlora Marinës. Ju falenderit shumë të gjithëve, unë po ja nxjerr në ekran numrin, mos harroni zyrat e shitjes janë në Zyri, në Prishtinë dhe në Shkup, në Tiranë patjetër. Kështu që ja ku e keni në ekran. Hop! Ozon Her Klinik, klinik e flokëve në Prishtinë për transplant. Të gjithë ata që ndjen të kompleksuar, apo të gjithë ata që nuk ndjen rahat me veten, për të gjithë ata që nuk e heqin kapelen dot nga koka, për shembull, mundën ta bëjnë zgjidhjen më mirë se askund tjetër, vetëm në Ozon Her Klinik në Prishtinë me mjekët kirurgët e transplantit flokëve më të mirë që ka Stambolli të ardhur në Ozon Her Klinik. Bëhuni pjesë e Ozon dhe do ndjeni të kënaqur. Ja ku keni vizitkartën. Kalojmë? Swinto, Swinto, platforma që e po ofron shërbime financiare pa asnjë komision. Për shembull, ky miku im që kemi sot të ftuar ka parë me çun Kosovë për shembull apo po e ngacmoj pak. Për të gjithë ata shqiptarë të Zvicrës që duan të transferojnë para në Kosovë ose anasjelltas nga Kosova në Zvicër, me bankën online Swinto mjafton ta shkarkoni në telefonin tuaj dhe mund ta dërgoni pa kosto për një sekondë transferën në Kosovë. Mund bleni dhe mund paguani me Swinto. Pra, Swinto një farforme
është një bank online që transferon para brenda një sekondi çdo ditë e javës dhe çdo orar të ditës apo të mëngjesit apo natës, nuk njeh kufi, mjafton që ta shkarkonin telefon dhe e mirat mirës për gjithë ata që nuk na kanë dëgjuar është që Swinton e jep mundësinë që të gjithë kemi një gjirollogari bankare dhe ua kalojmë parat për një sekond. Un po ua dërgoj QR kodin në ekran. Ja ku e keni? Nxjerrni telefonin, skanojeni, shkarkojeni, bëni pjesë e Swintos. Ja ku e keni? Uop! Kalojmë në? Cak klinik, ndreç një dhamë të dentistet më të mirë në Spreitenbach. Tak, tak, tek, cak, për të gjithë ata që duan buzëqeshjen e mirë, fantastike, me dhëmbët të punuar, të rregulluar, të shëruar dhe të mbuluar me venersa. I keni në Spreitenbach të cak klinik, të shqiptarja jonë e sukseshme, Shëmsie Fetau, me doktoret dhe kirurgët më të mirë, zvicran, gjerman dhe shqiptar. Kështu që mos nguroni dhe mos kurseni për të rregulluar buzëqeshjen tuaj dhe për të rregulluar buzëqeshjen e fëmijëve tuaj duke u ambuluar sigurimi sepse kanë bashkëpunim me sigurimet. Ja ku keni kontaktin, adresën, numrat të gjitha me radhë. Up. Kalojmë në Kosovë. Extra ti 44 don sup sup gjeli. Sri do të pa nxjerr pasha nanën. Se u met hatri gjelave. Ja. Atëherë, extra ti për gjithë shqiptarët që e konsumojnë çajin, që janë shumica, ja ku keni ekstra ti këtë produkt ku ta gjeni në Zvicër, në gjitha marketet në Zvicër, në gjitha vendet në Kosovë, marketet kudo që ata shikoni ekstra ti 444. Blini pa merak një çaj me një shije jashtëzakonisht interesante dhe të mirë. Kam thënë që mos harroni lugën në gotë kur ta ktheni se gabimisht. Këtu kemi don sup, ja sup gjeli, mos t'i ngatrojmë, sup gjeli jashtëzakonisht e mirë, pa yndyrë shtesë, pa vaj palme, një sup shumë shëndetshme për të gjithë familjarët tanë, për gjitha familjet tona, këto dy produkte, ku t'i shikoni, ku t'i gjeni, merëni, konsumoni pa merak, produkte dhe prodhime vendore që janë të eksportuara edhe në Zvicër, që i gjejmë në gjitha marketet në Zvicër këtu dhe jo pak shqiptar jemi në këtë vend, ja vlen për t'i konsumuar. Faleminderit shumë, ja ku i keni në ekran. Uop! Teb Bank na jep 50 bileta gratis në lojën e ndeshjes futbollit Kosovë-Zvicër. Na jep edhe 50 bileta gratis në kthimin e lojës Zvicër-Kosovë, pra që bëhet fjalë me datën 9 shtator apo me datën 18 nëntor. Pra na jep edhe bileta, por edhe dresa gratis te bank për të gjithë shqiptarët që duan të marrin pjesë në këtë lojë shpërblyese për të fituar biletat gratis. Ju mund të bëni like faqen e Facebook-ut Teb dhe mund të aplikoni për lojën shpërblyese për të plotësuar kriteret dhe për të fituar biletat, pra 50-50 në dy ndeshjet i keni nga Teb Bank dhe mos ngroni këto momente, të futini në faqen e Facebook-ut për t'i bërë like dhe për t'u bërë pjesë e kësaj loje për të fituar. Ja ku i keni në ekran. Edhe tani për t'u veshur Shqip, me fanir Shqip, me dizajnet tona Shqip, e kemi marigo.ch me 2 o, ja ku i keni. Për të gjitha ata që duan të bëjnë edhe të porosisin produkte, veshmbathje, të gjitha këto gjëra me logon e firmës së vet, mund ta porosisi përsëri në Marigo. Por me logot e Marigos, ja ku i keni. Ua nxjerr në ekran dhe merrni. Up. Ftojmë të gjithë ata që kanë dëshirë mu kanë në Falshep Show me na shkruaj në email ose me na thirrë në numrin e telefonit, po ashtu edhe të gjithë bizneset që duhen të reklamojnë në Falshep Show mund me na kontaktu në këtë email edhe numër të telefonit. falshepshow@gmail.com, numri i telefonit që del në ekran. Ta shohim tash se e tha goja Filloretës, kine poti full. Faleminderit shumë Filloreta, faleminderit shumë të gjithë shikuesve në mban kudo që jeni. Atëher pa humbur kohë në këtë emision do ta fillojmë me një intervistë të parë ku do t'i ftojmë në skenë dy shqiptar të suksesshëm me vite në Zvicër që janë Adnan Imeri, kryetari i fondit humanitar të Preshevës, Luginës, Medvegjës. Dhe Skënder Destani, vetëm mbi emrin tregon që ky është milioner. Skënder Destani, sekretar po i kësaj shoqate apo po shoqate humanitare e humanizmit në Bujanos, Preshev, Luginë, gjitha këto me radhë. E ftojmë pa humbur kohë Adnan Imerin dhe Skënder Destani.
Herzlich willkommen. Si do të drejtohem, me zotri apo me emër apo me emër, si është? Emër direkt, asa jemi na. Ha, me emër. Jo, anë jemi po çaj zotrina. Po Destano ti. Destan mirë është, po. Ha. Mirë është. Ke lidhje me Destanat? Po, kushëri, tani jemi. Kushëri, po, po. E keni lidhje edhe ka buxheti diçka avesh? Diçka, po, jo shumë, po. Mirë është. U përshtatesh pak a shumë, ha? Okej, mirë se erdhët në Fall Ship Show. Adnan, secili tash se ka miliona çushave që na shikojnë nga i prezantim vogël prej te Adnan, pastaj prej Skënderit. Faleminderit shumë për ftesën në këtë emision në shtëpinë e diasporës, në emisionin që shikohet gjithandej nëpër botë. Unë pra jam Adnan Ymeri, me prejardhje nga fshati Rainc, komuna e Preshevës. Momentalisht jam kryetari i fondit humanitar për Preshevë, Bojanos dhe Medveç, me Selin që e kemi këtu në Zyri. Në vetësikon të Curiut. Ne veprojmë që mbi 25 vite, do më thonë jemi në vitin 26 aktiviteteve tona, ku gjitha e punë dëshmohet edhe me sukseset që kemi arritën, me projekte që kemi realizuar, që shpresoj sot do t'i diskutojmë për to. Pa tjetër. Skënder? Skënder Destani, sekretari i përgjithshëm i fondit humanitar, njëherit që nga viti 1981 jam mërgjimtar, diaspor. Tëllë njëshë në rapas, si student kam që ikur pja qejtë, po. Po që nga viti 84 atër si regullt kam qenë. Rezident qështë në 84-ën? Po, rezident. Qështë të njëshë në kja ardhur këtu dhe më thamë? Atëherë kanë vona të lovit, razirat, demonstratë dhe parë ku kanë ndodha që, për ndryshe kam qenë edhe kryetari fondit rinor në fakultet. Duhet më cek ajo se ishke në sistemi ku i kemi qenë atëherë, kam qenë për mja dërzu stafetën e shoku Tito, ex, edhe dita rinis ka qenë, 25 maj. Kërë bonon demonstratat që ndodhën, atëherë u deshë më largu pja e qejtë, për shkatjet qera të po dijet politike, arsujet, e atëherit si student disa vite, pashtaj diplomuma që edhe gjëtëm vetëm më mirë në Zvicër. Më mirë në Zvicër, pra Skënder i bjen paktën në duke që 22 vite më duket, a? 21-22. I regull që 20 vite. Që 20 i regull? I regull, po. Atëherë kam që si student 2 vite, 2 muaj, natërështë që si gjithë që ishim. Atëherë ishke shumë letë me ato kartët e studentve ta në Europo nëshke pa probleme. Si kanë qenë për ty këto 20 vite, Skënder? Po mirë kanë qenë se unë kam pru shumë, ka aty 20-30, me thona, ma tepër antartë familjes, kom pru shok, miqasi tana, ja ku më dhënë fakultetin e mërgimit, gjitha të në po. Ua ki dhënë fakultetin e mërgimit, pra i ke cilë mërgim. Po. Po shive, pa u konë mërgim, se na jetojmë në event ku faktikisht jemi diskriminum. Edhe pa u konë mërgata, na kishmi hëngër gjallë, me thonë njëri qetëri në ato vende ku jetojmë. Faktikisht, po, faleminderit majspari Zvicrës, që na ka të rëmë mundësit. Janë kushtet, mundësit i kemi kejtë, atëherë po punojmë, po zhvillojmë edhe atë vend me këto kushtet që i, me këto tolla, faktikisht mjetë e këpiskuj që i punojmë, se na kemi bo shumë shpia që, faktikisht jemi në tash në fundin që po këthejemi, kemi bo 67 shpia atje në fondi humanitar për Preshevë, Bojanos, Medveç. Sa shpia? 67 shpia janë kryje në Preshevë, Bojanos, Medveç. 67 shpia janë kryen në Preshevë, Bojanos, Medveç nga shoqata humanitare juaja. Po, 7 shpi janë kryen Medveç, 30 në Bojanos, 30 në Preshevë. Gjitha janë të kryme edhe egzojnë gjitha ta dashamirë mirë të onë. Bravo i qofë, kjo është për dua të rëkitje. Bravo. Po tani, kur thuani të kryara, nga themelin që ati me qelë sandorë, a? Me qelë sandorë, themelin që ati, inventarit tanë komplet janë të kryara, po. Bravo qoftë. Adnan, aktivitetet po. Tira përveç ndërtimit të 67 shtëpive? Po, fondin këto 26 vite veprimtarie ka pa shumë aktivitetet tjera. Tu fillu prej themelimit, neve jemi themelu në vitin 1997, do më thonë në të krizën më të madhe të shqiptaris, po them. Filloj gjithë shka të marë drejtimin e vetë, vetëm se ne nga Lugina atje, po më se gjithë shka ishte organizuar, por ne vetë nuk ishim të organizuar, të përgaditur për situatat, gjithë ato ndodhi që na erdhen, edhe
iniciator të fondit humanitar, atë kohë kam pa të arsyeshme se dhe ne si region atje të organizohemi. Dhe ne si shumicë nga Lugina u organizum rreth fondit humanitar për Peshe Bujan ose dhe Medvej. Dhe që atëherë do të thotë, spari ndihmuam luftrat në Kosovë, pasandej Kenea atje në Preshev, edhe pasandej është ndihmu nga ky fond edhe lufta në Maqedoni. Pas kësaj, pas luftave, filluam të merrim me vetveten, ndihmuam një aksion për bursa studentëve. Po, 120 studentë, pra janë të mbuluara. Neve mbi 120 studentë nga Preshevja Bujanovca dhe Medvedje kanë marrë bursa vjetore nga ne. Pasandej kemi ndihmu edhe kemi pas muajin solidar, nëntori solidar. Për individ të luftës. Për individ të luftës edhe ata që nuk kanë pas mundësi ta te kalojnë dimrin. Kemi ofruar ndihmë për ta që ta te kalojnë dimrin. Pasandej erdhëm në një moment delikat ku më vitin 2012 ishte trazira e monumentit e plakës që ishin dëshmorët e Luginës ku gjandarmeria serbe atëherë me domethënë me dhunë e larguan nga qendra e Preshevës edhe aty erdhëm me një situatë shumë tensionuese. Edhe filluam ne si drejtues të fondit humanitar të marrim këshilla nga koka shqiptare, e them ashtu, edhe ata neve na sugjeruan se ne si fond humanitar të merremi me humanizëm, të merremi me vetvetë, me atë përshka thirrimi, do të thotë të ofrojmë mirëqenje popullatës atje e më pak me politikë. Edhe na e bëm atë, do të thotë aty erdhëm çka mund të bëjmë. Erdhëm në qershor vitit 2013 morëm vendimin se po ne për t'ja siguruar atyne që janë ashtu të lëkundur financiarisht, t'ja mundësojmë një kulm mbi kokë. Edhe aty në qershor vitit 2013 është marrë vendimi për ndërtimin e shtëpive atyre që kanë nevojë. Pasandej kjo me krahun edhe nga politikanë tanë, u thënë bërë qëka janë disa shtëpi, bënë projektin për 100 shtëpi, edhe ne fillum... Me krahun e politikanëve tanë, flasim tanë ku? Në Kosovë-Shqipëri. Kosovë-Shqipëri, pra keni patur në mbështetje në politikanë? S'pa ku na motivun, të fillojmë se... Vete motivim, mbështetje morale, jo financiare. Po, jo, financiare... Financiarja për 67 shtëpi, erdi nga... Jo, ideja ka qenë e jonja gjithë. Si ide? Po, si ide, po ne në fillim ne mendojmë të bëjmë disa shtëpi aty që janë me të vërtetë në varfëri të skajshme. Por me takimet që kishim ku fola me koka shqiptare, aty njëri prej tyre doli publikisht ta pa tani takim me drejtues të fondit humanitar, edhe ata kanë marrë si iniciativë një projekt për me ndërtu 100 shtëpi. Dhe na thamë e bafshim me shnet. Edhe e morëm seriozisht këtë punë, edhe gjatë atë viti u organizum, kemi pas një galambramje në që ka qenë edhe drejt për drejt live nga RTK-ja në Prishtinë me mysafir VIP nga gjithandej. Aty është janë mbledhë mjetet më së shumti për këtë projekt edhe startu me njëherë me 20 shtëpi. Pra u bën një kërkesë specifike atnan për këto shtëpi, ëh? Po. Edhe në atë galambromi u bashkuan ato pare? Po, janë bashku dikun dhe 350.000 euro. Po, janë premtu. Po, janë premtu apo janë bashku? Janë premtu shumë, milione, po 350.000 kanë dalë në konta tonë. U realizun, dhe më thonë, preja saj nate. Preja saj nate. E, po nuk janë pak. Nuk është pak. A ishin destan gjithë aty? Destan ishin apo ishte kishte? Jo, ishin njerëz që jo domosdo kishin xhepat plot, po shpirtin plot, zemrën të madhe. Bravo. Tani ju e praktikuat përsëri atë galambromja apo vetëm një herë? Edhe dy herë kemi në formë pak më vogla në Preshev një galambromje kemi bë me bizneset e Preshevës edhe një natë me bizneset e Bujanovcit në Bujanovc, ku edhe aty ka rezultu shumë i sukseshëm, janë bashkangjit shumë biznese edhe njerëz me
shpirt mirë që na ka ndihmuar dhe kemi realizuar do të thotë 67 shtëpi. 67 shtëpi të ndërtuara. Të ndërtuara. Po, vlen cekët se prej iniciativës tonë kanë marrë edhe shoqata tjera që faktikisht nuk e kanë specialitetin me këto punë, po kanë bërë 2-3 shtëpi, 5 shtëpi, edhe inspirimi apo motivimi ka qenë prej neve dhe ne thëmë se projekti I 100 shtëpive është realizu, ashtu, ashtu. Pra, 100 shtëpi që kanë pas mu realizu, që keni marrë lehen për të ndërtuar, 67 janë realizuar nga ne. Janë ekzekutuar 67. Po, 67 I gëzojnë, familjet I gëzojnë ato mbi 330 antar jetojnë ato shtëpi, I gëzojnë ato shtëpi. E 33 tira është qëllimi juaj tash, përsëri apo si? Po, qëllimi juaj është ta çojmë deri në fund, po në fakt me inspirimin nga ne edhe motivimin që e kanë marrë shoqata të tjera, janë bërë shumë më tepër se 100 shtëpi. Kur thua shoqata tira, tirat e kanë qenë porosin në fund apo jo tani Adnana? Jo, ata kanë bërë në emër të vet. Në emër të vet. Në emër të vet. A ka dallaverën këto lloj kontributësh në këto lloj mbledhjesh? Drejt, ti jemi realist po, tani Adnana. Po, po. A ka dallaverën këto lloj tubimesh, këto lloj galambramjesh apo këto lloj thirrjesh për fonde për ndërtim për gjëra? A shkojnë parët e sakta në vend apo jo? Unë do të ceki dy momente kur kemi pas galambrën se ka qenë më është për të veçuar. Nuk po flas për shoqatën tuaj në këtë. Po, jo, në përgjithësi, aty kemi pas një telefonat ku një vendas e hyni na ka marrë në telefon dhe ka thonë ai dhuron 1 milion euro. Një vendas I juaj dhuron 1 milion euro. Po. Ju ka marrë në telefon. Po, okay. Ka marrë në telefon, na kemi pas këngëtar, aktor të ndryshëm aty që kanë marrë telefonin live. Po. Edhe ai ka qenë një pianet që ka qenë kapi qa di une gota jo, edhe ka më shumë se mbanë edhe ka thonë baj diçka. Masande e kemi vërtetu ketë edhe ka qenë një thirrje nga shqiptarët e Bosnës, nga Sarajeva, ku njeni më thret mu personalisht edhe thot ne shqiptarë nga Bosna jemi mobilizu edhe kemi bërë 340.000 euro për këtë projekt. Edhe mu mërë mirë se ne kemi të përbashkët, kemi lidhe pak në Sarajevë, edhe thamë po që shjo atër do të shkojmë, do të njohim këta njerëz edhe do e bojmë marveqen që të shkoj gjithka si duhet, por edhe ajo ka qenë një fake telefon, ku masënde arsujetimi ka qenë, ne kemi dash me motivu pacolin e destanat e qka di une, mi motivu ata qesin tola. Kanë thonë ata? Po. Pra faktikisht edhe ajo ka qenë zero. A, dy telefonata të rrejshme, dhe më. Të rrejshme, kanë qenë, unë t'jap 1 milion, tjetë 300.000, me motivu këtë të mëdhajt, dhe më. Po, faktikisht, na si kemi njoft ata. Si kemi njoft? Po, s'ka qenë loja, s'pak. Se atë nuk se të qaqojnë publikun, se më bendojnë që I kini marrë dhe s'kemi alizu shpita. Ne kemi dalë publikisht me njerë, kur I kemi vërtetu, se nuk janë të vërteta, kemi dalë publikisht me emën, me mbemën, se këta njerës, që regioni Preshevës e Bujanosit njofin ato ftyra edhe ka dalë se sa në tarë moment po më falë Skender tjesht ata manipulues me vetë vetën edhe neve kanë dashtë me nashtin ato po faktikisht e ne ka shku gjithë pun në vend vetë është një me një të dhe gjanët kanë shku edhe një për shemë pensioneri ka dhonë pensionin e fundit që ka pas për shemë për Bujanosës fakt edhe ato e kemi e majmë evidencen gjithë në kas gjithë shka shka hy edhe dalit I kemi kejtë Të evidentuar. Në rrivën tonë, po, faktë po, gjithë. Sa të parëzit se nga lene e partë, 350.000... Kujtë të pytja të nonit apo së këndërit? Po, no, no. 350.000 janë të bu, po premtesa kanë shumë ma e madhe, shumë ma miliona më duke të. Po, po, po. A ketën që të rasën që atë... Po, në qatë galambramë. Po, po, në qatë galambramë. Po, në galambramë janë që është mbajtë ndikun me 27 shtator 2013 në RTK, apo në Swiss Diamond Hotel në Cavën e Bukur aty, janë premtu ato, po janë realizu aty thjesht 350.000, 400.000, kështu, po me neve para prakisht jemi konsultu, do thot me njerë që kam pas përvoj, jemi konsultu me kastratin, si kishte jemi, një kastrati ka qenë kryetar i Mitrovicës, edhe Mitrovica është e parë antroje shqiptare që ka organizu një projekt për ndërtimin e 100 shtëpive njerëzve që ka nevoj. Edhe aj, Po, ai projekt është realizu vetëm se 30%. Do më thonë, në ombrellën e komunës, do thotë, Avni Kastrati ka qenë një njeri shumë me autoritet në atë kohë në Kosovë. Edhe kanë mujtë vetëm se 30% ta realizojnë.
Dhe ajna këshilon, thot, kini kujdesi, krejt ata që ju marin telefon, mos I besoni, duhet vërtetoni. Edhe ne me miq ton, me familjar, miq që kishim u organizum edhe me telekomin e Kosovës, marrëm numrat edhe I marrëm gjithçka, se cili njeri që prej këtë botës ka, na ka marrë neve në telefon, është regjistru. Mm-hmm. Edhe pasi kemi te kalu atë natë, mas të ndaj jemi këthy në Zvicër edhe krejt kemi marrë në antarët e kryesis dhe tyre, se cili ka marrë një list prej 200-300 thirjeve dhe kemi thirë mbrapa ata. Altin na ki premtu ku janë tollat, apo si muimi më të ndihmu për me transferu tollat. Ajo ka qenë suksesi I dy që je kemi pas, me sugjerim, do thot, tavni kastratit, apo të këshilit organizativ nga Mitrovica. Edhe aty pasëndaj kanë hy edhe një numër I miri tollave. Gjithë, në përgjësi mund të them 67 shtëpi janë realizu dikun me 1.400.000 euro. Me 1.400.000 euro janë realizuar 67 shtëpi. Bashkë me mobilim. Po po. Shtëpia ka qenë e gatshme për banim. Për banim. Po. A mosht vështirë më qenë sekret. Po, më thuaj. Po, deshta ta theksoj këtu edhe ne jetojmë, veprojmë këtu në Zvicër. Mm-hmm. Në Zvicër nuk ka mundësi diçka të kesh bërë lëvizje bankare të ta kesh hapësirën të manipulosh. Ajo është domethënë nuk ka mundësi. Pra, shoqata ka në Zvicër gjirollogarinë dhe gjithçka, prej ditës parë që është themelu fondi humanitar, ajo numri gjirollogarisë ekziston edhe në Zvicër. Antarësia janë të Zvicrës apo gjithë botës? Kemi gjithandej, po shumica është nga Zvicër. Ka zvicran? Ka zvicran, ka italian, sidomos, ka po kemi. Kemi një shoqat në Austri, duhet të theksojmë, ne kemi degën në Austri. Pra ka e një filial në Austri? Po, kemi një filial që e kryeson Dul Krasniqi nga Medvedja, mm-hmm. Degën tonë në Austri. Aty shoqata Volkshilfe, thirët është një ndër shoqatat më të mëdha humanitare në Austri, mm-hmm. ka dhuru një shtëpi për projektin tonë. Një shtëpi? Po, një shtëpi. Një shtëpi. Po. Sa aktivitete janë kryer the Amerika Shoqata Luginës? Në Bruxelles është kryer një aktivitet tjetër? Po, unë kam pas fatin të jem në New York, ku kemi pas bashkëpunim me Shoqatën Humanitare për Peshqit Buenos Medved që është në New York. Kemi pas takime atje, kemi pas organizu një tubim, ku kanë marrë pjesë shqiptarët nga rrethi New Yorku dhe nga New Yorku. Ka qenë pjesërisht I suksesshëm. Ne e kemi na ka mungu pasandej se secila ne kemi hap dyert, por nuk kemi punu në drejtim shkaku I largësisë, se nuk është thjesht New York shkoj shpejt si drejtues një fondi humanitar. Duhet ta theksoj se ne lëvizim, ne kret aktivitetet e bëjmë nga xhepi ynë. Do të thonë buxheti I fondit për këtë punë nuk preket asnjë rapi. Do të thotë, çka hyn ashtu edhe del. Ndoshta kjo është problemi jonë që e kemi për me tri me ardhën me u marr me aktivitetet tonë. Pse për shembull sepse nuk e pranojnë bash strikt thotë apo si? Jo, shoqatat e mëdha botnore apo këtu në Zvicër apo te në Kosovë, ata kanë buxhetin dhe është shumë normale buxheti të jetë 30% për punë administrative organizative. Neve si që se theksova, se cili rapi që hyn, ashtu edhe del për aty ku e ka destinimin. Bukur, shoqata humanitare, fondi humanitar I Përsheves Buenos Medveç, ka kontribuar edhe në mjetet teknike, në përmjekësin në... Pa. Në Preshev. Destinimi ka qenë Preshev, po kemi pas problem nga politikanë vendore aty dhe na kanë endë andej këndej dhe në fund jemi detyru ti të dërgojmë në spitalin universitar në Prishtinë. Pra, do më thonë, ju kanë pengu politika e Luginës, pra politikanët që e kanë drejtuar, nuk ju kanë lënë për t'i dërguar në destinacion ku keni dashur, apo jo? Dhe jeni detyruar. Ne ka qenë shtëpia e shëndetit në Preshev, mm-hmm. në Bujanoc edhe në Medveç, kemi dasht kanë qenë shtretër ortopedik shumë të shtrejt, mm-hmm. dhe veshje për personelin që gjithsej ka kushtuar diku 18.000 euro ato pajisje, thjesht nuk na kanë pasur si krah I tyre, megjithëse Skënderi potencoi ne jemi apolitik, po mm-hmm. Politikanë
se cilin pun e shofin, po ky, nëse nuk pa, është me mua, është me tjetrin. Po, ne nuk kemi interes në politikë dhe... mu pra te na kam pengue, emna nuk do të cekim, po politika vendore na ka pengu për atë. Pengesa në ndërtimin e shtëpive nuk keni patur? Jo, fatmirësisht jo. Okay. Kemi pas mbështetjen shumë nga diplomacia, huaj duhet theksuar, se është e pamundur të realizosh një projekt të tillë në Serbi. Do të thotë se interesi i shtetit është që të zbrazët ai vende, jo të mbesin njerëz aty. Ata duan të zbrazë Preshevë, ne dojmë që të mbesin aty. Do të thotë, me sugjerimin e politikanëve, ne kemi punu si na kanë uzu ata, edhe kemi pas mbështetjen e sidomos ambasadës apo ambasadore Zisra në Beograd, aty të Austrisë dhe Gjermanisë, po nuk ka mungu edhe mbështetja e ambasadorit Republikës Shqipërisë. Bravo, bukur shumë. Si shoqat, jeni kontribus edhe për tërmetin që ndodhi në Shqipëri, pra në 2019. Po, për tërmetin, na kemi pas një tubim, një mbledhje, ku kanë marrë unioni i shoqatave. Tane, nga Lugina, do thot 21 shoqat, se cili ka tund, ka pas shoqatën e vetë gati, ta që ka formue, pra të arsye, na e kemi të bu për një dit aty gati 27.900 franga për një dit i kemi të buë për tërmetin Shqipëri. Po ashtu edhe në gjatë pandemisë dhe Covidit, pra kënë qenë kontribus si shoqat për më shumë se 200 familje. Po, konkret, Covidi, si që dim, blokoj gjithandej botën edhe neve kryesisht merimi me popullatën në Luginë, sepse Lugina është e izolume dhe aty morëm informatë se shumë familje kanë probleme, problemet mëdhaja me furnizim me ushqim, edhe aty e morëm aksionin, i dajtëm gjithë atyne që i kemi ndërtu shtëpia, se aty e kishim listën se ata njerëz janë nevojtarë, ne ja kemi bo shtëpin, kulmi mbi kokë, po sofrën e kanë thatë, ende. Edhe aty në 67 shtëpive edhe plus dikun 130-140 familje tjera që na kanë sugjeru njerëz nga andej. Bukur, pra edhe aktivitete artistike, kulturore keni kontribuar dhe keni ndihmuar në Luginë dhe në Buenos. Duhet më i falënderu natyrisht edhe afarisëve të Luginës. Edhe ata kanë kontribuar. Keni mbështetje edhe për afarisëve të Luginës. Shumë garancio është edhe mi cek ata se faktikisht ka shkuar edhe ai punë edhe ata kanë kontribu shumë. Duhet më falënderu edhe e kemi forumin e gruas, edhe forumi rinor që duhet pa qëtër mi cek këto, forumi gruas në ndimon gjdo aktivitet që e bojmi, bojnë gjelat ose ushqime tradicionale, edhe i shesin edhe me ato për shemull gjdo rapë shkon në fond. Për bamirësi. Për bamirësi, fakt. Bravo. Njerit forumi rinor që ta shumë e rëndësi me cek, ata organizojnë gjdo vjet ka dy turnire futbolit, që janë tyrat momentalisht më të mëdha që vinë për fondin, çdo turnir për shembull e bëjmë një në stadionet më laj, kurse tjetër në halle për shembull. Nga sa persona bëhet kryesia e kësaj shoqate? Shoqata në momentalisht kemi 9 persona në kryesi. 9 persona janë kryesi. Antarësi sa janë komplet? Antarësi varion, kemi dikun të rregull 200 antar të rregullt, po neve nuk thirë, nuk mbahemi nga antarësia, po mbahemi nga projektet dhe thirët për mbështetje të aksioneve dhe projekteve. Duhet me cekë edhe, për shembull, ai që i bën edhe një frank që ka dhënë, donosu, edhe ajo është antar i kryesisë. Antar i barabartë. Barabartë me cekë. Pra do të thonë është i barabartë si me një frank, si me një milion. Po. Bashkë i barabartë, jo, po? Jo, është formulë që e përdorin gjitha organizatat apo shoqatat botnore, se i barabartë është se njeri jep ati ka. Absolutisht, ja, absolutisht. A që e ka një milion me dhonë, a i ka më tej përse kënjë. I duket një lojë si ati që jep një frangë për shumë, absolutisht. Kush është qëllimi tjetër që do nërmarë kjo shoqatë pas taj? Qëllimi që të po dhjetë si ku është qëllimi ekonomik. Aty është esenca ketë, se qëllë që i zdo gjë shpije, faktikisht është ekonomia. Edhe pra aty tash doj me marë iniciativë me bo, me zhvillu diçka në ekonomi. Tani ti në fillim the që e ke marrë gjithë fare fisin i kësi në Zvicër, më duke që thaj, apo njerëzit? Ashtu që. Pra, do më thonë, ke bo një punë të madhe që i kësi lë këtej.
Pyetja ime konkrete, është më punë e madhe me i marrë me sjell tep apo me i kthy prapë në vend tash me çuhet e vendi? Punë e madhe është ku të bëjmë mjet dhe ku të vendisohen për shembull krejt ata që duhet me investu, se faktikisht gjenerat e tona jemi tu investu aty ka shku mjet 80-20 kanë shku për atje. Kurse tash edhe qert po mund me bërë një farë zhvillimi ekonomik, me bërë një ekonomin e vogël me zhvillu, edhe ekonomin e mesme, që ajo është esenca. Pra të arsye, kemi një antarë tonin të kryesisë që ka qenë, a i ka qenë një union të bizneseve, të avariste aqe, edhe po mundohemi diçka me bërë në atë aspekt, diçka me mujtë me qelen me bërë zhvillimin ekonomik. Se ajo është esenca keve, për shembull zhvillimi ekonomik, fakt. Pra të arsye, po mundohemi që tash në atë mënyrën me bërë, në basë këtyre që thatë, zhvillimi ekonomik, është në shvillimi ekonomik, është qelës i keve. Tani, vetëm dhe dy pytje shpejt që së mundemi pa e bobrë. Ke 23 vitë, po, Adnan? Po, ndoshtë të shëndërlirë shpejt për pytjen që ta plëse Skenderin. Po. Të më thonë, ne vitin e kalumë ishin në vit jubilar, 25 vjetorin e fondit, edhe për atë vit, të më thonë, bështetëm disa projekte që lidhëshin me kulturë dhe sport. Atje disa organizatët që kishin shumë nevojat mëdhaja edhe aty indimum sa do pak. Këtë vit, pos që kemi qëtash me 17 qershor në Ushter, në teatrin e qytetit Ushterit, vjen trupa e teatrit nga Preshevë në bashkëpunim me organizimin eve edhe do të shfaqin në një pjesë teatrale Asanaga. Që është një premierë, premiera në vërtet ka qenë në Preshevë dhe është shumë mirë prit me aktorë nga Kosova dhe Preshevë, do më thonë me 17 qershor shqiptartë në Ushter të Cyriut. Një më vonë do të kemi një event sportiv, ku aty do të synojmë të mbledhim sa do ku do të holla për të ndihmu projekte tjera, po në marsin e kalumë kemi pas një panajerë, bizneseve shqiptare nga Lugina në Vecekon, ka qenë shumë i sukseshëm, edhe këtë që tha Skënderi, i kemi drejtu sy që tash ti ndihmoj bizneset aktuale atje, që ata të forcojnë, që duke u forcu ata do të punsojnë edhe njerës tjerë. Fatkeqësisht po largohet rinia nga atje, si gjithandej në Balkanis, po thëmë shqiptarë se është një fenomen të më thonë e regioni atje, po këto lëvizje nuk mund dalim, por ne mos merremi me ato se ata jënë shkencëtar, jënë studius, jënë politikan që duhet merre me te, por na të merremi me ata që kanë mbet. Edhe do të synojmë që ata t'i mbajmë aty. Bukur shumë, atëherë, ke 23 vite që punon në komunën e Zollikon Cyri. Zollikon Cyri, pra në shërbimet publike. Po. 23 vite punon në komunë. Po, unë dhe Skënderi kemi qenë në kanton Graubünden më herët, edhe unë që 23 vjetë, Skënderi diku 20 vjetë, kemi kalu këndej në Cyri, edhe që prej ditës që jam këtu, do më thonë që tash 23 vite, i udheq shërbimet publike në komunë e Zollikonit, të ne i thojnë komunali, andej, unë u heq një trup prej 12 punëtorve. Pra ti në komunën e Zollikonit i u heq 12 punëtorë që janë edhe zviceran. Po, shumica janë zviceran. Shumica. Bravo. Edhe kjo është një lloj arsye që do ta zbërthejmë sezonën e ardhshme në intervistë tjetër ekstra. Po ne jemi ambiciozë si shqiptar. Mundësi kemi pa shumë pak atje prej nga vim, edhe këtu na u kanë dhënë mundësitë pa hile pa dhe ju të dy jeni shok të ngushtë bashkë, domethënë edhe kur lëvizni cykle që bëni shkoni bashkë, ndroni shtëpiat banesat komshi që të mundë të jetë. Ne jemi në fakt që nga fëmijëria Skënderi ka jetuar në Preshev, edhe jeton në Preshev, unë jam aty ku i kam rrit në Rainc, po jemi njoft shumë herë, domethënë që në fëmijëri, po pasandej këtu në Zvicër, e di kur kam marrë për herë të parë, në vitin 85, 1985, si student në Zvicër. Qatë ditë kur kom lindu në, në cilin mujë? Ka marrë dhe në Korrik, po neve në 7 orë kemi udhëtuar bashku me Skënderin për
preshev prej Zvicre. 85-ën ta të bëj plane, çysh me jetu, çysh me vitu, unë çadi kom lind. Edhe në 85-ën me Skënderin kemi shku diku në Sarajevo, prej Sarajeve kemi vërtu për se ishim ditë kështu të lirë pa pa familje, pa martu, pa a shkojmë në Sarajevo, shkojmë. Mos i kallzoni krejt, mos i kallzoni. Jo, po na. Mos i kallzoni krejt Adnan. Po njihemi edhe kemi lindur me çasi, një shoqëri të qëndrueshme. Ja bëjmë pak reklamë edhe Skënderit se bazoti mirë, ndoshta ku i dihet. Që 15 vite afarest me auto Ada këtu ne. Cilikon apo? Vetcikon, vetcikon po. E njef në vetcikon autosalonin Ada? Se në vetcikon e kam këtë shokun, pra ne po? E këmë në mjë në qizu mirë juve sot. A, po. Po. Pra, që 15 vite, si ka shku puna me... Po mirë. A ke mujt me një? Po, ka një herë për një, ka një herë për dalin edhe ma shpejt. Po dalin edhe ma shpejt. Po dalin ma shpejt. Po ndryshe, po kontribuim, për majnë familje natyrisht, një pjesë, po shkon edhe në fondin. Aty pra, gjithë zyr... dhe ti investitor në fondin. Pa, pa. Ja, një ndër... Bravo. Po, pa qeter. Bravo, qof. Pa qeter. Bukur shumë. A, do me bërë reklam marë shumë për makinat. Ku e gjenë makinen? Ku ti gjenë makinat? E ki rasin në Shkënder, pa shanone nuk gjenë dyherë. Po, natë... Auto Ada, mjaftën në Instagram, Auto Ada do kry puna, vazhdoni... Jo, jo, veç qikon, natërish që veç qikon. E kemi Auto Ada, veç numër... Kashtilë Shtrasë numër një. Oshtë, ja, kemi një numër të konsiderushme makineve, të lojët ma të lojëshme. Me të vërtet, jonë shumë të knaqen dherë tash. Bravo. Vjet mirë, shumë bukur. Tani, ta ndryshim pak zërin tim, se bollu mërzit me këtë zonin tim, ta marin situatën ndorë kolegja këtu. Po? I ka disa pyetje për juve, po janë kësho si rufeja, shpet e shpet. A mo dhe përgjigjet duhet si rufeja, shpet e shpet. Pa debat, pa kur gjo. A ma mirë vetëm në pushim, apo me familje, zotri Imeri? Me familje. Zotri Skënder, a ma mirë me shkollë, një person me shkollë, a një person me famë? Jo, me shkollë, është s'pa qëtër. A ma mirë me ngu muzikë popullore, apo debat politik? Muzikë popullore, definitiv. Zotri Destoni, a ma mirë me shkru mesaj, apo FaceTime? FaceTime, kur do me po. Mesaj, ha qruje, veç qazete, qajojtë, shumë pjeshtë. A ma mirë pije alkoholike, apo pije pa alkohol? Pa alkohol. Zotri Destoni, a ma mirë me migra vëtures, a biciklës? Që do pak pyetje për ty. Pyetje ekstra për ty. Për shëndet, biciklës. Ja, du të në zhjetë njënën. Për budget? Për budget, du të në prekë boj. Për shëndet biciklës, për budget veturës. Zotri Imeri, kur nervozohesh me grua, ma mirë me bisedua me hesht? Sport, pyetje. Nga njerë, eshte është Ari. Flori. Nga pakten me grua. Pakten me grua. Nëse ke raport mirë me grua, në tërë edhe hesht e thot shumë. Okej, bukur. E pyetja e fundit për Zotri Destoni, a ma mirë një vërtet e hidhur, a një gënjeshtër e mirë? Vërtet e hidhur. Më mirë një vërtet e hidhur, se sa një gënjeshtër e mirë. Oshtë e hidhur, oshtë... Sepse gënjeshtër e mirë ishte dhe jo, të japim 1 milion, po s'ne e dha. Ja, s'ki e dhe. Aja ishte pa... Realitet jo është, i hidhur, po realitet është. Adnan Imeri dhe Skënder Destani, ja ku i keni me rallë një përshëndetje për milionat qushavë që nga shikohen. Shumë vërtet. Po atëre duhet të shfrytëzoj rastin këtu antarësinë e fondit humanitar, gjithë rrethin shoqënor, miq familjar, t'i falenderoj për mbështetjen që na japin, sepse neve ekzistojmë gjithmonë në aktivitetet tona me mbështetjen e rrethit spari, rrethit tonë që na rrethon, qoftë shoqëror, familjar apo miqësor. Falënderoj shumë për besimin tënde, edhe i siguroj gjithë antarësinë e fondit se ne edhe pse jemi të dëshmuar, mos të ngurojnë të derdhë mjetët të tëne që e shofin të arsyshme për mirëqenjen e popullatës në Preshe, Bojanos edhe Medveç, edhe në vazhdimësi të nëndimojnë, se vetëm se kështu do të arrim që limin tonë, sa do këdo që ajo popullatë atje mos ndijet e lanën spaku biledhe nga një anash. Falëndeshëm. Bravo. Skënder? Ishte kënaqësi që jemi në emisionin tuaj, ju falendoj nga zemra, dhe gjithë shqyqust e televizionit TV1, Folship Show, natyrisht. Njerit, ju falenderojmë gjithë antartë e fondit humanitar, që kanë kontribuat dhe që po kontribuojnë, të për të realizuar
ato idete tona që I kemi në ato vende ku na kalon studijët tanë. Faleminderit shumë, unë ju uroj shëndet më së pari dhe suksese së dyti dhe ju përcjellim me duart rrokitje të fortë dhe I big up Fom Jonas. Faleminderit shumë.